Në përgjithësi ne shqiptarët kemi shumë fjalë të urta dhe shprehje popullore në lidhje me punën. Por në fakt kjo është pak kontradiktore sepse gjithë këto fjalë të urta janë në një vend ku papunësia është e vetmja punë. Dhe me këto pak mundësi që të ofron vendi jonë, dy rojet tona private përpiqen dhe mundohen në fakt të punojnë sa më shumë. Dhe ja tek janë sot midis nesh dy rojet. I presim! Jo, e ba, nuk tha e jesu. Kush i di që tha e? Jo, e ba, po nuk tha, nuk i që mi dhe i e dartë, ba. A ti e belek fare e qysh, ti s'per vesh, ba. Qysh e ve, vemi dhe i e lartë, kush e di e, ba. Po dilo se pse do shkosh larg? Ko nuk i mora vesh as i llaver, ba, shqip folte e që bande, e jesu. Pej, po sa i trashi që është, ë? Po nuk i more vesh asnjë llaf sepse ti nuk di të konuminiko të konimikunukosh të komitinini të Komiteti qendror, ma ha! Ti nuk di të konuminikosh me pronar. Ai të tha, të tha, shko bëj roje te shtëpia jote. A, po unë e kam shpinë në Elbasan e qysh vete, në Elbasan pa i roje ke shpia ime, qa po liku aty. Pisa i trashi që është, po jo te shtëpia jote, ej, te shtëpia ime. A ky a belek fare, qi ndoruju ke shpia këtij te hallën tate ndoruju ke shpia jote. Pe, po pse o si të duket hallua aty, no? Si të duket hallua, hajde, hajde, hajde dil mos më rri atje. Si të duket hallua, hallua është monument kulture, ej, mbret nga shteti, i ka hallua 103 vjeç i ka, mu të kokët i ka. Më llafos mua. Një gjë këtu cufe, se që kam i parandjen që na ka përzan nga puna ai. Kush a? Më ban vaki na ka përzan nga puna e qysh. Po sa budalla që është, më vjen keq, më vjen shumë keq, po ti gjynah që je rritur mu në mes të Elbasan. Po nuk të tha ai që unë do të marr në telefon? Ha? Kur ma tha mua këtij që se morra vetë, më sa ne gjithë ata që të heqin nga puna, kështu thonë prap, do të marr telefon. Do të marr te... Pritje, ku ma ka numrin e telefonit moj, qysh do marrin, në atla e? Pi, po pse të duhet telefoni ti? Ti më zvendëson mua sa herë kur jemi roje. Do ta le unë turnin e parë te shtëpia ime? Do vish ti të më ndrosh turn të dytë, po te shtëpia ime. Ç'të duhet telefoni të lutem? Një jo se ma ka ni, ma ka ni torraqilja keq tu bamsha. Bam vaki, mos nuk e kemi kuptuar bab, na përzuni nga puna për ne të kthehemi prapë edhe herë. Po jo, ma merr mendja, ai të na përzene nga puna, atij s'i ndahet shpirti nga ne, më llafos mua. Ore shpirti mos t'i dahet gjithë ditën e gjithë natën atij dhe po lekët pse të na japi rrogat, pse s'na i dha rrogat ai ne? Pi të deri, po pse s'na i dha rrogat? Pa hare pse s'na i dha? Po, po ai tha, ai tha, rrogat do t'i merrni kur të vini në botën tjetër. Do t'ju hape një drekë, tha. Ky a lafarak, moj, ky, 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 e kush a bota tjetër simas teje, a din ti a s'e di? Po Greqia është. Do vejmë në Greqi, do na jap një drekë të mirë, do na jap edhe lekët, do na shpërblej për punën e mirë që kemi bërë. Qysh që e ka Greqia e qysh? Qysh që e ka Greqia bota tjetër? Pa edhe me që... Qysh do ikim pa viza në botën tjetër, simas teje atëherë? Sa budalla që është, unë jam nga Devolli që nga fshati im. Deri në Selanik më këmbë, të nxjerr unë. Atje am bukë pastaj ku të doj pronari? Në do daç, ve me do Athinë. Që Athinë e thuare qysh, kur në botën tjetër, i thonë kur ke... Kur, fatkeqësi e bab. Fatkeqësi qafshana në fatkeqësi. Pse? Edhe i herë që ika në Greqi, unë u sul da, zaranika e ne muri marë e bani fushmretin e bani liqenën, ba, na myti shpi. Jo, jo, unë për veten time e kam fatmirësi, se edhe një herë kur vajta unë në Greqi, më doli një ushtar grek edhe më tha, ej, ip më një çik sipër, a? Po po, ip e zbrit, unë, ip e zbrit, ip e zbrit. Si s'u lodh ai greku me mua? Aq u kënaqa, aq u kënaqa sa kur vajta në Follorinë, më ishte hapur dyqani pantallonave. Për kokën time. Cofja, cofja, pa ai s'paska qenë ushtar, ai paska qenë sumë të ke leke qyq. Jo re, ishte grek. Grek më dha edhe lek. Edhe sa herë që vej te atë botë, gjithmonë më del një grek që më jep lek. Po për kokën time. Se që kam i parandjen që më ka heq nga puna. Jo, re, jo, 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 ti do thuash, ti do thuash pse vete sa herë që vete unë te atë botë, më jep lek ai, e? Pa, Ç'është ajo botë, do thuash? Që, që, që lidhje kam, Ky e ka trunin karabobe e ke trunin e. Po. Ajo botë, a, kur ke vdekër e qyq, kur ke vdek, vdes maron. Kur i ke thaj, hajde merr lekët në botën tjetër, do me thanë, kur kemi vdek, s'kemi lek. Kur i ke ngritur këmbët përpjetë to. Pik, shumë më thoshte. Kur t'i kthen këmbët nga dielli. Pak, shumë më thoshte edhe ai greku, m'i ngri këmbët nga dielli, se më erren sytë, më thoshte. Për kokën time. Kështu a më thoshte, s'të gënjej. Ore cufe, a kur ke vdekër bab, kur ke vdek, kamët kthehen nga dielli kur maron. Kur i lan duret me këtë botë, vete botën tjetër. Pite deri që më vajti mendja. Do me thënë, ai na ka përzën nga puna, thua ti, e? E. Të thash që e kam i parandjenjë që ja ka përzan nga puna. Po mirë ti që ke një parandjenjë. Po unë që s'kisha parandjenjë, pse të më përzej nga puna? Ha? Po se ti në vend me e rujt e ke rrujtër bab parkingun, pra ne. Ika se ti i ke fat, po ika. Pse une? Ika, se Pse ti, une? Ti më spionove. Ti kur mbet më pa punë, pa ku do punojmë tash ja? Ku do ambu kalamajta? Ha? Mere ma u bafshim lamsh, u bafshim di gjaun, hajde dalim mirë ne nga, nga, nga partizani pa njoft, mos kush e di, njofim në një atje. Kur? Dele në punë atje. Kur në kurës, kur në kurës. Pse, Kur bab? pa bukë të ngordh, pa bukë të ngordh, e partizan nuk dalin. Jo partizani. Ata më kanë vrarë dajin e mua, u Jo bëra me partizane Belek, partizani pa njoft atje. E atje. ka ndaj se s'dal partizan. Ku e se au, nuk ka partizan me dal partizan aje.